Në të dy anët e shoqëtitore së qytetit është çelur Christmas Market. Shtëpizat e drurit me ngjyrat festive dhe aromë të mirë të produkteve vendase zbukurojnë festën që këtë vit ka nisur më herët në qytetin e 1001 dritareve. Qytetarë të shumë të Beratit dhe turistë të panumërt mbushin pedonalen çdo mbrëmje. Mua më pëlqen që filloi më herët për arsye se Berati i dha një atmosferë shumë të bukur. Dhe po na duket sikur ka ardhur viti i ri, ti jep atë atmosferën e bukur të zbukurimeve. Përgjithsisht verë edhe gjëra të tjera, normalisht një mix gjërash, antipasta, po kryesisht verë të ftohtë dhe të ngrohtë, të kuqe dhe të bardhë. Pasur dhe turist dhe vendas, kosovar, shqiptar, por që puna që bëjmë është vërtet e mrekullueshme mbi të gjitha në këtë super atmosferë që dhuron Berati. Të rinjtë dhe të reja janë punësuar nga bizneset lokale ku ofrojnë produkte vendase. Po qëndrojmë një javë në Shqipëri dhe vendosa të vizitoj edhe Beratin, këtë qytet me arkitekturë të veçantë. Nuk kisha informacion për festën, erdha për historinë e këtij qyteti, por mund të them se festa është mjaft e këndshme. Po kështu është ngritur një skenë në shesh ku çdo mbrëmje organizohen koncerte të ndryshme me këngëtarë të njohur si Eri Këlloshi, Eneda Tarifa, por dhe artistë të rinj.